Fuqi. Magjistan. Delni dy veta më nga tjetër. Ha, dy veta. Po ti ke sri shpejt, e ke dash live. Alo. Ha, edhe në televizor shpejt se s'ka foto i vre. Fuqi na. Ha. Moç. Moç. Çe e pak net. Këtë në ishë? Mas në ikë, më. Shpa gjamë, mas e shërë këtë. Të në vëmë halën tamë, që unë jëmë në stativë. Mas e shërë këtë. Këtë telefonin e më s'kejtë si e ma, ne? Për zoden, po bëjë maksimumi, po mas e kam gëqë. A këja? Po shumë. Qa shërë? Qa shërë? E muan marvix. A këj vend për me e mundu? A mundu vete? Ja, ka tjetëri. Për të shikam? A s'kejtë si e ka Po, vend mi vu videj. Sigurisht don, ju shikoni, drejtori i përgjithshëm policisë, shefi i shtabit, gjithë jemi këtu të angazhuar për të siguruar që masat jenë në terren, por, për te masave që merren, për te sankcioneve që mund vijnë, për te këshillimeve, për te thirrjeve, është shumë e nevojshme që çdo qytetar i Shkodrës të tregojë nivelin e lartë të qytetarisë duke respektuar këtë masa, të cilat nuk janë për efekt thjesht të sankcionimit, të ndëshkimit, po janë mbi gjitha për efekt të ruajtjes së shëndetit dhe shëndetërisë së jetës për gjithë ata të cilët jetojnë në këtë qytet, për familjarët e tyre, për njerëzit e dashur, prandaj mbi gjitha është përgjegjësia e qytetarëve, të cilët duhet të garantojnë, respektohen me qëllim të shëndetit, mirëqenies, jetës së tyre dhe njerëzve të dashur. Ju lutem, respektoni këto masa, nuk janë masat e policisë, nuk janë masat e ushtrisë, nuk janë masat e institucione, nuk janë masat e bashkisë, janë masat për jetën dhe shëndetin tuaj. Dhe vetëm mirë kuptimi dhe bashkëpunimi juaj do të garantoj që edhe Shkodra do të ketë një trend ulës për sa i përket personave të infektuar, për sa i përket edhe rasteve që do të shërohen dhe nuk do të ketë më përhapje të këti fenomeni i cili në fakt është i padukshëm dhe është vërtet një armik me cilin nuk bëhet shaka. Askush, pavarësisht uniformës, qoftë çfarëdo profesioni apo qytetar i thjesht, ky është një armik që infekton dhe mund të prek të gjithë. Për disa pasojat mund të jenë fatale, për disa tjerë mjafton që ato janë përcjellës së këtij infeksioni, të kësaj sëmundje. Kështu që ju lutem merrni seriozisht, respektoni distancën, respektoni nevojën për të aplikuar, respektoni vetëm nevojën për të dalë kur sipas parashikime konkrete, për ata që duhet të lëvizin për punë, për ata që duhet të bëjnë blerjet e nevojshme, sipas aplikimit, sipas fashave të orareve, vetëm bashkë mund t'ja dalim. Pas shkarkimit zotit Milljat për tekstin shkollor, çfarë do të bëni ndryshe ju? Ajo kërkuar bashkimin e Shkodrës si ndihmë nga qeveria. Ajo çfarë ne po kërkojmë, ajo çfarë ne po insistojmë fort mbi gjitha është sparet kemi bashkëpunimin e qytetarëve. Sigurisht edhe masat në varësi dhe të trendit aplikohen dhe për shtatën. Bashkëpunimi i të gjitha institucioneve shtetërore, qendrore apo vendore, është kyç patjetër, secili ka përgjegjësitë veta, por theksoj edhe një herë, është roli, është ndërgjegjja e qytetarëve. Për të mirën e tyre, për të mirën e familjarëve tyre, të cilët do të garantojnë që edhe Shkodra do të ketë një trend të mbajtur nën kontroll dhe me shpresën që shumë shpejt do ringrihemi nga kjo. Me çfarë do të bëni ju ndryshe, sepse këto thirrje i ka bërë edhe prefekti? Ajo çfarë unë do të bëj ndryshe dhe çfarë duhet të bëjë çdo kush normalisht, është të garantojmë zbatimin e këtyre masave, të bëjmë thirrje me të gjithë mënyrat e mundshme qytetarëve që pikërisht ata të ndërgjegjësohen dhe të zbatojnë këto masa për shëndetin e tyre. Zoti drejtori,
ju bëhet një inspektiv të shkurtër në Shkodër, me këtë perceptimin e parë. Si besoni deri tash? Unë së bashku me shefin e shtabit edhe me zotin zënës ministër, inspektuam normalisht tregun, para një jave kam qënë përsëri në treg, konstatoj disa ndryshime në teun pozitiv dhe më bëjnë optimist, por gjithsesi nuk është niveli kërkuar në lidhje me respektimin e rregullave që duhet të ofrohen në tregje dhe në gjithë ambiente. Unë ashtu si zoti zënës ministër përfitoj nga rasti të bëj thirrje gjithë qytetarëve të Shkodrës që kjo nuk është një përpjekje apo një tendencë që qytetarët e Shkodrës të ndëshkohen, por është një e mirë kur çdo qytetar duhet të bëhet pjesë e zgjidhjes së kësaj situate, duke respektuar detyrimet, duke respektuar rregullat dhe duke mos na kaluar në anën tjetër të medaljes që policia pastaj të kalojë dhe të marrë masa shtrënguese për faktin sepse nuk është absolutisht pozitive që çdo ditë në qytetin e Shkodrës, fal edhe neglizhencës së qytetarëve, identifikohen qytetarë të cilët janë mbartës të këtij virusi. Nuk ka pse të vazhdojë kjo situatë në Shkodër. Ne ju bëjmë thirrje çdo qytetari që të bëhet pjesë pozitive në kontributin e tij individual për të shëruar dhe kuruar këtë situatë të cilën ne jemi aktualisht. Faleminderit. Kemi informacione se duke të nga nesër do të jemi në mbrojtje hotelin e karantinës në Malcit Molla. Më ka thoni diçka? Për para se të përgjigjem pyetjes tuaj, unë shkojmë atyre që tha zëvëns ministri dhe drejtori për gjithë policis. Jemi këtu sot të gjithë bashkë dhe në pak më vonë do kemi takim dhe me autoritetet e pushtetit lokal dhe me të gjithë të institucionet për të garantuar qytetarët shkodran, për të dhenë mesajin që ne pushteti qendror, forcat e armatosura, policia, prefektura, të gjithë janë bashkë, por bashkë edhe me qytetarët për të mbrojtur njëri tjetrin nga kjo e keqe madhe. Shtimi i rasteve në Shkodër është një këmban alarmi dhe duhet të shërbej për sensibilizim për gjithë qytetarët, por edhe fakti që të shikojmë forcat e armatosura që të jenë në qytet me armatim tregon se sa e rëndësishme është kjo. Pra është një ngjarje pazakont, është një situatë pazakont që ushtria, forcat e armatosura të jenë në teren. Kjo tregon se sa e rëndësishme dhe se sa e vështirë është situata. Është një armik i padukshëm, por të gjithë ne bashk me ato masa ruajtëse higjienike, të respektimit distancave dhe të rregullave që ka vendosur Ministria e Shëndetësisë, ne mund t'ja dalim së bashku. Ka një përmirësim, e këtë e marrë dhe nga vlerësimet dhe konkluzionet e ekipeve që kemi në teren, ka një ndërgjegjësim, megjithatë e keqja ose rreziku më i madh është kur mendojmë se ja kemi kaluar dhe kur fillojmë me fjalë që e kemi fituar këtë betejë, por betejë nuk fitohet pa përfunduar. Prandaj edhe sensibilizimi i medias edhe roli juaj është për të ndërgjegjësuar të gjithë qytetarët. Kjo është një betejë që do ta fitojmë të gjithë së bashku. Mos të kemi frikë, por të kemi shumë kujdes. Faleminderit dhe ju për kontributin. Okay.